Kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka organizuar një tender në favor të kompanisë Giga Center GKG, duke i shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 270 milion lekësh të vjetra. Qindra qytetarë kanë zhvilluar protestën e radhës sot përpara Bashkisë së Tiranës pas skandalit të zbuluar ku drejtorët e bashkisë vodhën miliona euro nga taksat e qytetarëve. Teksa këtë të fundit protestonin disa persona të pozicionuar në taracën e bashkisë gjatë gjithë kohës u bënin foto protestuesve. Më bëni ç'të doni, unë nuk tregoj asgjë. Kështu është shprehur gjyshi i 3-vjeçarit të zhdukur prej ditësh së bashku me gjyshen e cila është shpallur në kërkim. Arsyeja e rrëmbimit të nipit ishte se nusja e ka kërcënuar se të largohej bashkë me të dhe nuk u tashinin më kurrë. Izraeli ka goditur Iranin mëngjesin e sotëm pasi ishte zotuar se do të hakmerri për sulmin e zhvilluar me 300 dronë dhe raketa të shtunën, sipas mediave vendase, Irani nuk ka plan për hakmarrje të menjëhershme kundër Izraelit. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV Dheu. Kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka organizuar një tender në favor të kompanisë Giga Center, duke i shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 270 milion lekësh të vjetra. Flamur Golemi, njohur ndryshe si Muli i Gjirokastrës, ka organizuar një tender të denjë për SPAK. Procedura që do të shikoni në vijim është një nga ato që paketojnë me pranga dhe të bëjnë gati direkt për në qeli. Zotëria në fjalë ka shpërdoruar plot 270 milion lekë të vjetra, përfshirë edhe të vëshën, në një tender për blerje karburanti. Tenderi mban këtë numër reference dhe ka si objekt loti 1 naftë benzinë. Me fondin limit 22 milion e 715 mijë lekë të reja pa të vëshë, ose gati 270 milion lekë të vjetra me të vëshëm. Shkelja qëndron në faktin se duket qartë që gjithçka është bërë që të fitoj kompania e paracaktuar Giga Center GKG. Themi kështu, pasi nëse shikojmë dokumentat e këtij tenderi, do të vëmë re se kanë marrë pjesë vetëm dy firma. Njëra ka marrë pjesë sa për show, pasi ka ofruar 0 lek, ndërsa tjetra është kompania fituese Giga Center GKG SHPK. Në pronësi të Doni Giga, bashkëshorte së Paulin Gegës, Giga ka fituar me ofertën 22 milion e 715 mijë lekë të reja pa të vëshë, ose gati 270 milion lekë të vjetra përfshirë të vëshën. Në këtë tender, Giga Center GKG SHPK ka marrë pjesë si bashkim operatorësh me subjektin tjetër Anel & Co. Në pronësi të Aleksandr Rogo, por një tjetër fakt shton hije të tjera dyshimi për këtë procedurë. Rezulton se fituesit kanë ofruar një shifër 100% të njëjtë me fondin limit. Një rast ky që rralleshe. Imagjinoni pak se sa guxim kanë patur të gjitha palët e përfshira në tender, aq sa nuk e kanë vrarë mendjen të paktën për të sajuar diçka me letra që nuk do të binte shumë në sy. Thën kjo, është e qartë që valixhja që Muli i Gjirokastrës ka përfituar ka për masa të mëdha. Qindra qytetarë kanë protestuar ditën e sot me pranë bashkisë së Tiranës pas skandalit ku drejtorët e bashkisë vodhën miliona euro taksa paguesve shqiptarë. E ndërsa ata vijonin protestën, shumë persona të pozicionuar në taracën e bashkisë fotografonin protestuesit. Qindra qytetarë kanë protestuar sot para bashkisë së Tiranës. Kjo është protesta e radhës që po mbahet nga qytetarët në Bashkinë e Tiranës pas skandalit të fundit ku zbuluan drejtorët e bashkisë duke vjedhur miliona euro. Protestuesit kanë lyer me bojë bashkinë dhe kanë hedhur drejt godinës shishe Molotov. Ata kërkojnë ndërheqjen e kryebashkiakut Velia, i cili pretendohet se është edhe koka e skemës mafioze në këtë bashki. Protestuesit janë përplasur me policinë pasi disa nga këshilltarët e opozitës kanë tentuar të hynë brenda në bashki. Kujtojmë se 5 drejtorët e Velijajt janë arrestuar dhe janë në masa shtrënguese, pasi akuzohet se kanë vjetur miliona para qytetarve. Por teksa qytetarët po protestonin përpara Bashkisë së Tiranës, disa persona të pozicionuar në taracën e bashkisë gjatë gjithë kohës u kanë bërë foto protestuesve. Gjithashtu ka patur persona brenda protestës që kanë fotografuar ata që kanë qenë më aktiv në tubim. Kjo gjë është pikasur nga protestuesit dhe disa prej këtyre personave janë për zënë. Ndërkohë fotografimi i qytetarëve ka vazhduar nga taraca e bashkisë. Tari, shani! Tari! Policët
mbrojnë një hajdut, një ligësirë që tërë qytetit Tiranë se di se qarë po bena ju. Kjo është protesta e tretë që mbahet nga opozita dhe qytetarët para Bashkisë Tiranë, të cilët kërkojnë dorëheqjen e Erjon Veliajt pas zgjedhjeve të bëra nga drejtorët e tij. Por ndryshe nga herët e shkuara, duket se këtë radhë frika ka kapluar institucionin e bashkisë. Të bëjmë një vëzhgim për të parë masat e sigurisë që janë ndërmarrë. Rrethimi i bashkisë është bërë në një perimetër më të gjerë. Forcat e policisë janë të pajisura me mjete kundra gaz. Teobori ministri së brendshme ndodhen 25 automjete të policisë, përfshirë një autobot ujë dhe një ambulancë. Po kujt i trembet kaq shumë Erjon Veliaj? Frik, ai ka frik nga vetja vetma, se është i zhytur deri këtu. Frik nga vetja vetka. Mos Partinë Demokratike. Ai 1 milion policë këtu, 1 milion policë këtu. Edhe sikur asnjë policë nga ata ka frik. Ai ka frik. Gjithë policia shtetit ushtria të vi këtu, ai ka frik. Ai nuk bë gjumë rehat tash, se është zhytur deri këtu. Është zhytur deri këtu. Ai trembet vetëm nga populli. Se i drejtë e popullit gjithmonë vonon po reagon. Dhe kjo e drejtë do dali shumë shpejt në përmjet gjykatave, prokurorisë speciale, aju është në nëftim dhe një dit do balavachohet me gjykatën speciale që është ngritur këtu, me spakun. Ne nuk e dëm të regjimin, me kryetar bashkije dhe me kryeministër, po na rrëzon, po na shkatron, po na shpopullon, po na mjeron. Këto po funksionojnë vetëm për të mbrojtë veten e tyre edhe për të pasuruar ai grup i vogël dhe ne po na shkatrojnë, po na vdesin çdo ditë. Gjithë populli duhet ta kuptoj, nuk është punë partije, është punë traktie edhe është punë besnikrie e kësaj populli. Çfarë ai duhet heq, duhet largu. Unë s'jam pas me i partijës. Këto duhet lërgu. Këj ka dhonë provat qysh kur ka qenë i ri. Këj ka vjedhë fish edhe ka fillu ke leke dolar. Mirë për këtë popull, që se kupto. Ambasada Amerikane ka reaguar pas protestës së ndodhur ditën e sotme ku distancohet nga dhuna, por është dakord që të zhvillohen protesta kundër korrupsionit që kanë përfshirë bashkinë. Pas protestës radhës të zhvilluar nga qytetarët e Tiranës për para bashkisë, pasi u zbuluan skemat e vjedhjes nga drejtorët e Veliajt, ambasada amerikane ka bërë një njoftim publik ku thotë se dënon aktet e dhunës, por e drejta për të mbledhur për të protestuar kundër korrupsionit është një drejtje etike në demokraci. Ambasada amerikane e di fare mirë, ashtu siç e di vet kryetari i bashkisë, kryeministri dhe i gjithë populli mbar, se sa vjedhje janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen në kurrizë të taksapaguesve. Ndaj dhe distansohet nga dhuna, por protestat i përkram. Me këtë deklarat, ambasada amerikane e pranon që ka korrupsion në bashki, por ne nuk do të presim të thot popullit vendosit një flakën apo gjuajni me gurë, sepse në fund të fundit duhet të përdori një gjuhë diplomatike. Postimi i plot i ambasadës amerikane. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon aktet e dhunës gjatë protestës së sotme pranë bashkisë së Tiranës, e drejta për të mbledhur në mënyrë paqësore dhe për të protestuar e kërkuar veprime kundër korrupsionit janë të gjitha etike në çdo demokraci. Por nuk ka vend për dhunën e ndërmarrë nga organizatorët. Aktorët politik të përgjegjshëm duhet të refuzojnë çdo formë dhune. Më bëni ç'të doni, unë nuk tregoj asgjë. Kështu e shprehur gjyshi i 3-vjeçarit, është dukur prej ditësh së bashku me gjyshen e shpallur në kërkim. Sipas Rushdi Gjunit, nusja nuk i ka lejuar të shohi nipin, madje i ka kërcënuar se do të largohet nga vendi së bashku me të. Recep Gjuni është arrestuar pasi nuk pranon të tregoj se ku ndodhet nipi i 3-vjeçar dhe bashkëshortja e tij, Bahrije Gjuni, prej 5 ditësh rezulton e zhdukur. Kur është marrë në pyetje, 60-vjeçari ka treguar vetëm shkakun pse e ka ndërmarrë këtë akt. Ai ka deklaruar se nusja e tyre, Ile Gjuni, i ka kërcënuar duke thënë se ata nuk do ta shihnin më nipin, pasi ajo do të largoheja shtetit. Nusja më kërcënoi se nuk do ta shikoni më nipin pasi do të largoheshin së bashku me të jashtë shtetit. Prandaj dhe ne vepruam në këtë mënyrë. E kemi dritën e syve, nuk jetojmë dot pa të. Ai ka treguar se debatet e konfliktit me nusen kanë nisur që pas vdekjes së djalit të tij në një aksident rrugor një vit më parë. Sipas tij, nusja nuk i ka lejuar ta shohë nipin dhe madje u ka vendosur edhe kushte. Për këtë arsye dhe duke marrë parasysh çdo gjë, ai thotë se bashkë me gruan kanë vendosur që të mos e kthejnë më nipin. Me humbjen e djalit tonë në aksident, nipi zinte vendin e të dyve. Edhe ti jeni si nip, po nëpërmjet pranisë së tij shohim edhe djalin tonë që sjeton më. Me nusen nisën debatet që në ditët e para që na vdiq djali. Donte të ikte në shtëpinë e prindërve të saj, pa mbushur as 40 ditë që bashkëshorti kishte vdekur. Edhe më pas kemi patur konflikte dhe kontradita për të marrë djalin, nipin pra.
pasi nuk donte që ne të atakonim. Pastaj na e lejon të atakonim shumë rall, kur kërkonim që ta mernim në shtëpi që ta mbanim pakor të çmalleshim, na thoshte merreni dhe këtë radhë s'keni për ta parë më, pasi do ta marrë dhe do i kia shtetit të vazhdojmë jetën tonë. Ajo mund të vazhdoj jetën e saj se nuk ka të drejtë ta ndaloj askush, por nuk ka të drejtë të na mohoj faktin për të takuar nipin. Nga frika se nuk do ta shikoni më, u organizuam ta mernim dhe ta mbanim vet. Kemi marrë parasysh gjithçka, nuk tregoj ku ndodhet, më bëni çfarë të doni. Sipas një studimi të kryer në shkollat e vendit mbi përdorimin e teknologjisë nga ana e stafit pedagogjik, 65% e tyre nuk përdorin teknologjinë, edhe pse kurrikula mësimore e kërkon diçka të tillë. 23 shkollat të arsimit fillor dhe bazë u bën pjesë e anketës së programit EU for Schools. Ky studim tregoi se ka mangësi të fortë në procesin e mësimdhënies për lëndët që kanë të bëjnë me teknologjinë dhe se nevojiten trajnime të domosdoshme për stafin pedagogjik. Numri i përgjithshëm i mësuesve përfshirë në këtë studim ishte 785 dhe nga këto vetëm 35 pohuan se janë anëtar të rrjeteve sociale dhe ky fakt mund të përdoret për të promovuar mësimdhënien digjitale dhe të mësuarit, ndërsa 65% e kampionit pranuan se nuk do të përdorin teknologjinë, edhe pse kurrikula mësimore lejon integrimin e teknologjisë në procesin mësimor. Mësuesit kanë dhënë përgjigje kontradiktore në anketë, dhe ky është një tregues se ata duhet të kuptojnë më mirë konceptet dhe të përdorin teknologjinë për qëllime mësimore. PNUD rekomandon se referuar grup moshës së mësuesve, mësuesit të rinj duhet të trajnohen për të ofruar ndihmë për mësuesit që nuk kanë përvojë në programe digjitale. Mungesa e përvojës së përbën një sfidë për adresimin e nevojave të mësuesve drejt edukimit digjital. Ekspertët vërejnë se duhet të merret në konsiderat mësimi realizuar ose në distancë ose në mënyrë digjitale. Modulet e trajnimit duhet të fokusohen edhe tek mësuesit e shkollave fillore. Fusha e mësimdhënies në Shqipëri dhe mësimdhënies do të jetë sfiduese që të iniciojë një ndryshim kulturor edhe në lidhje me metodat hibride të mësimdhënies dhe të nxënit. Izraeli ka goditur Iranin ditën e sotme pasi ishte zotuar se do të hakmerri për sulmin e 13 prillit. Sipas mediave vendase, Irani nuk ka plan për hakmarrje të menjëhershme ndaj Izraelit. Një raketë izraelite ka goditur Iranin. Shpërthime të fuqishme u dëgjuan në provincën qendrore të Isfahanit dhe fluturimet janë pezulluar mbi disa qytete, thonë mediat iraniane. Irani është në gatishmëri të lartë, pasi Izraeli tha se do të i përgjigjej sulmit iranian kundër atit të shtunës mbrëmë. Irani e gjuajti me më shumë se 300 dronë dhe raketa në sulmin e të parë të drejtë për drejtë në Izraelit, pothuajse të gjithë u surprizuan nga mbrojtja erore e Izraelit me mbështetjen e SBA-s, Britanisë së Madhe dhe aleatëve të tjerë. Sulmi iranian është një hakmarrje ndaj një sulmi izraelit që u vran komandant të lartë iranian në Siri më datë 1 prill. Provinca e Isfahanit ka një bazë të madhe aerore, një kompleks të madh të prodhimit raketave dhe disa qendra bërthamore. Transmetuesi shtetëror iranian IRIB ka cituar burime të besueshme, duke thënë se objektet bërthamore në Isfahan janë plotësisht të sigurta. Agjencia iraniane e lajmeve Fars thot se disa shpërthime janë dëgjuar pranë aeroportit ndërkombëtar të Isfahanit dhe një bazë ushtarake në këtë qytet, duke aktivizuar sistemet lokale të mbrojtjes ajrore. Tingulli i atyre që duket e në armë kundër ajrore mund të dëgjohet në një video nga provinca dhe Isfahanit të postuar në llogarinë në Instagram të BBC Persian. Para se Izraeli të kundërpërgjigjej me raketa ditën e sotme kundrejt Iranit, një general i gardës revolucionare iraniane kërcënoi se do të shenjestrohen objektet bërthamore të Izraelit nëse ai godet objektet bërthamore iraniane, njoftoi një media shtetërore ditën e djeshme. Në hakmarrje për sulmin e fundjavës së Teheranit ndaj Izraelit. Kërcënimi erdhi një ditë pasi liderët e Bashkimit Evropian ran dakord të rrisnin sanksionet kundër Iranit, duke penguar kompanitë që të prodhojnë dronë dhe raketa. Analisti për siguri dhe gjeopolitik shkroi në rrjetin social X se disa vende morën pjesë direkt dhe indirekt në përpjekje për të kufizuar ndikimin e sulmit të Iranit. Jordania qartazi veproi për interesat e veta, të tjerët vepruan sipas trysnisë së madhe nga aleati kryesor i Izraelit, SBA-ja, tha ai, ose nga frika e një përshkallëzimi. Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë më takofshim.